Pronari hotelit filmonte klientët kur flinin gjumë, ja për çfarë i përdorte. Një pronari një hoteli në Halkidiki të Greqisë ka filmuar me kamera të fshehta klientët e tij në dhomat e tyre. Sipas mediave greke, më 30 shtator, një çift që qëndronte në një hotel në fshatin Kassandra, Halkidiki, raportoi se gjetën një kamerë të fshehtë në dhomë, duke regjistruar momentet e tyre intime. Çifti ka vënë re kamerën në fshehtë në prizë më 29 shtator dhe të nesërme kanë denoncuar pronarin në polici. Në një hetim të kryer nga autoritetet, u zbulua se të paktën 10 çifte të tjera ishin regjistruar vetëm në këtë dhomë, ndërsa kamerat ishin në të gjitha dhomat e akomodimit. Policia ka arrestuar pronarin në hotelit në Halkidiki, i cili pasi ka dhënë një deklaratë në drejtorinë e policisë në Kassandra, është lënë i lirë. Ai ka theksuar në dëshminë e tij se po regjistronte momentet private të qiramarësve për përdorim personal.